Sot e Galica, apo ndryshe e njohur si Vajza e Maleve, i drejtohet me një letër mbretit Zot, ku e njofton për gjendjen e saj. Në altmanija juaj, unë jam Sot e Galica, gruaja e Azem Galicas, prijesi televizijës kaçake të Kosovës. Qindem në katundin Shullaz të Krujës, kam edhe 4 fëmijë jetim me vedi. Jam fëmijët e luftarëve të Vram për çlirimin e Kosovës. Jam e shtrënguar që vënojnë djeni se jam të i vdek unit bashkë me fëmijët jetem.